Berisha njofton lëvizjen e radhës për Badin ndaj Blinkenit. Ish kryeministri Sali Berisha paralajmëroi se Badin për shpifjen ndaj sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken mund ta çojë në SBA, nëse gjykata franceze merr parasysh disa faktorë. Ai deklaroi se nuk do të rriqet të çështjen ta çojë deri në fund. Ai tha se nuk ka asnjë pengesë që çështjen ta çojë në SBA, përveç se aty proceset gjyqësore janë shumë të shtrenjta. Normalisht janë dy faktor kundër si që është imuniteti dhe ekstra territorialiteti. Por shpifja dënohet aty ku del, unë do të ndjek deri në fund dhe nëse gjykata franceze merr parasysh këto faktor, unë do të detyrohem një padi në SBA. Nuk kam asnjë pengesë, ka një problem aty kushtojnë shumë procese dhe e dyta nuk më plotësojnë qëllimin e padisë. Por nuk është ky procesi im është shpifje. Këshillimet e tjera me specialistë të ligjeve vazhdojnë. U shpreh Berisha.